Polit e ngrira marsiane i kanë intriguar prej kohësh shkencëtarët, jo vetëm për sipërfaqen e tyre, por dhe për atë që mund të gjendet poshtë. Kërkimi për ujë në Mars është lidhur ngushtësisht me kërkimin për ekzistencën e jetës. Planeti i kuq ishte i ngrohtë miliarda vjet më parë, por tani është një shkretëtyre ngrirë e cila nuk lejon praninë e qëndrueshme të ujit të lëngshëm. Aditya Kuller nga Universiteti i Arizonës tregon se për të parën herë skanuan shtresat për të parë se çfarë ka poshtë tyre. Reflektimet e radarit kishin bërë të mendohej që mund të kishte liçene nën sipërfaqen e polit jugor, por kjo për Kuller që mjaft e vështirë. Duhet të kishte qenë mbushur me të tilla, thot ai. Isaac Smith, shkencëtar i Universitetit të Yorkut në Toronto, hodhi idenë se sinjalet mund të ishin prodhuar nga shtresa argjile. Smektiti është një lloj argjile i gjendur kudo në Mars, por interesantja është se ai ndodhet edhe në tokë. Smith kreu eksperimente laboratorike për të kontrolluar se çfarë kishte kapur radari dhe i ngriu materialet në temperaturë të ngjashme me ato të polit jugor marsian, -50°C. Rezultati u përputh plotësisht me të dhënat e orbituesit rreth planetit të kuq.